patrajnuar. Ata bënin giro, ata esin për qef, ata patën kohë të vrasin, kanë shtirë 6000 plumba, vran 100 të kusur veta dhe plagosën po aq, i vun zjarin gjithë ndërtesës, i hypën makinave lirshëm dhe hikën, dhe asnjë polici vetëm nuk i më të gjitha dhe nuk doli një polici vetëm që t'i rezistonte. Si ka mundësi? Si ka mundësi? E dyta, prandaj po them që është dështim total i sigurisë, jo thjesht teoritë e Putinit i cili deklaron që jo Ukraina, jo Perëndimi e tjerë e tjerë. Nuk ikin dot grupe terroriste nga një linjë fronti që është më i sigurt se kudo tjetër. Linja e frontit ruso-ukrainas është i blinduar. Zogu nuk kalon dot pa DNA-n e palëve respektive. Dhe thuhet që pas kanë krijuar një dritare, që ata në vend shkojnë nga kufiri më i sigurt, më i qetë etj etj, shkojnë nga kufiri më i blinduar nga organet, po patjetër, e pa diskutueshme. Dhe në këtë aspekt un them që e gjithë kjo fabul që po krijohet nga Putini, nga idioti Medvedevi, që vetëm ka është lolloja e Putinit, sa dhe vetë Putini nuk e merë parasysh, apo nga shërbime sekrete, është për të justifikuar dhe për të acaruar shoqërinë ruse, e cila, natyrisht, është një shoqëri e nivelit lartë, ditë vë i gishtin e akuzës ndaj atyre që janë fajtorë. Është e natyrshme. Në Moskë dhe në Sankt Petersburg. Po Moskë, në qytetin e Turkisë, jo dhe aq shumë. Ka ndodhur në Moskë, nuk ka ndodhur as në qytete ka Rusia. Në zona tjera që ka elitë. Dhe duhet të kemi gjë parasysh, që kur ndodhin ngjarje të tilla terroriste, shoqëria, pavarësisht nga objeksionet që ka ndaj pushtetit, nga liderëve, bashkohet fort rreth liderit. Dhe në këtë aspekt mendoj dhe them që fabula që po krijohet duke akuzuar Perëndimin, duke akuzuar Ukrainën, është pikrisht tashmë për ta kanalizuar urrëtitjen drejt Perëndimit dhe Ukrainës. Për sa i përket informacioneve, ka një akt për luftën kundër terrorizmit midis të gjitha vendeve për shkëmbimin e informacioneve në rast se ka një sinjalizime. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë njoftuar dhe Iranin për një akt terrorist që do ndodhte, Irani se mori parasysh dhe në 3 janar të 2024 ndodhi nga ISIS Khorasani një akt terrorist një qytet të Iranit që u vran 95 veta. Pra, pavarësisht nga kontradiktat, akuzon në Shtetet e Bashkuara që përtej këtij paralajmërimi qëndrojnë dhe veta tapra, që mund të jenë nxitësit e kësaj. Po mirë, pra, ta thash është një fabul, që bëhet për konsum në shoqërinë ruse, sepse pavarësisht nga deklaratat, Putini ishte më i kujdesshëm se strukturat e veta. Putini tha, po mendohet që mund të ketë ndonjë njerëz të tjerë kurse këta shërbëtorët pastaj janë bën agresivin. Pra, në këtë aspekt mendoj që së pari ne është i dënueshëm akti, por ISIS Khorasani është fraksioni më agresiv dhe më terrorist i gjithë fraksioneve terroriste. Pra, është më ekstrem se talebanët. Më ekstrem se talebanët. Dhe është në luftë me talebanët. Është më ekstrem se ISIS-i klasik. Dhe elementet më ekstrem ikin tek ISIS Khorasan. Dhe ISIS Khorasan është organizatë transnacionale. Qëllimi final i tyre është, sepse Khorasan ka qenë një krahin